Allahu ju shpërbleftë hoxhë, pyetja tjetër, selam alejkum hoxhë, a është i saktë ky hadith? I dërguari i Allahut alejhi salatu vesselam e vonoi në një natë namazin e jacisë derisa kaloi një pjesë e madhe e natës. Pastaj doli dhe tha, kjo është koha e saj më e mirë, por të mos kisha frikë se do ta rëndoja umetin tim, Allahu ju rujt e ju nderoftë. Wa alejkum es-selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Ky hadith është i saktë. E transmeton Imam Muslimi në Sahih. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vonu jacinë. Pastaj e ka falë. Ibn Abbasi thot, pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po të mos kisha frikë për umetin, do të kisha thonë në qëtë kohë me falë namazin e jacisë. Kur është që ka kohë? Nëse e ndajmë natën në tri pjesë, ngase kështu e ka nda pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pjesa e parë Funi i pjesës së parë të natës është që ka kohë. Kur e ndajmë natën në tri pjesë, funi i pjesës parë të natës është që ka kohë që e ka vonu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe ka thonë që nëse po të mos kisha frikë, kisha me urdhnu, kurse me thonë umetit me falë në qëtë kohë. Kur është kjo kohë? Kjo gjithmonë nuk është me një vend. Por, po llogarismi tash, nëse sonte Perëndimi i diellit ka qenë ora 8. Edhe lindja e diellit është ora 5. E marrmi edhe i dojmë qëtu prej orës 8 deri në orën 5 e dojmë tri pjesë. Që në fakt i kemë sa 9 orë. 9 orë, pjesa e parë ka 3 orë. Pjesa e dytë i ka 3 orë, pjesa e tretë i ka 3 orë. Pjesa e parë ka 3 orë. Ka qenë perëndimi i diellit ora 8, ora 9, ora 10, ora 11 është më e duhura për namazin e jacisë. Thënë, përfundimi i pjesës së parë të natës. Pastaj e njëjti rregull vlen edhe për pjesën e tretë natës, kur fillon pjesa e tretë natës, veç e merr qët ndarje, edhe kur e bën llogarinë, fillon pjesa e tretë e natës derisa te lindja e diellit. Tash kjo është koha më e vlefshme për namazin e jacisë. Po a bën me shty jacinë edhe më përtej kësaj kohe, bën me shty sipas mendimit të shumicës së dijetarëve. Mendimi më korrekt ose mendimi më me shumicë i dijetarëve është që jacia lejohet me u shty deri në gjysmën e natës. Kur është gjysa e natës? Tash gjysa e natës ndryshon. Kur u kon perëndimi i diellit ora 8, lindja ora 5, në këtu janë 4, 8 orë, 9 orë, mesi i bjen 4 orë e gjysë. Edhe i bjen që jacia mundet me u shty në qëtë ditë, kur lind qëto dielli, kur perëndon, deri 4 orë e gjysë pas perëndimit diellit. Atëherë, nëse është 8, 9, 10, 11, 12 e gjysë. Kurse një pjesë tjetër e dijetarëve mendojnë se jacinë bën me nëse të zën gjithmonë, jo me lënë me qëllim deri te para se me hi agimi, por kjo është çështje e diskutueshme mes dijetarëve dhe nuk këshilloj që me shty dikush namazin e jacisë përtej gjysës së natës, wallahu alem, kurse për çështjen pjesa më e mirë e jacisë është përfundimi i pjesës së parë. E përfundimi i pjesës së parë llogaritet në këtë mënyrë, wallahu a'lam.